Presidenti i Republikës Ilir Meta e quajti si përfaqësore emocionale dhe të paselluar reagimin e politikës ndaj dekretit të publikuar vetëm një ditë më parë, i cili kthen ligjin për teatrin kombëtar në kuvend për rishqyrtim. Presidenca i është përgjigjur akuzave dhe reagimeve të Partisë Socialiste pas dekretit për të kthyer për rishqyrtim në kuvend ligjin për teatrin. Në njoftimin e zëdhënës të presidencës, thuhet se kreu shteti Ilir Meta po ndjek reagime politike pas vendimit të ndoshta shpreh keqardhje për të gjitha deklaratat që i cilëson emocionale dhe të pathelluara. Bashkëngjitur me reagimin, presidenti liston dhe njerë argumentet pse refuzon ligjin, ndërsa thon të gjithë të shqetësuarit që të lexojnë. Presidenti i Republikës, duke ndjekur reagimin politike pas publikimit të dekretit për kthimin për shqyrtim në kuvend të ligjit 37, fraksion 2018 për përcaktimin e procedurës të veçantë për negocim dhe lidhje kontratës me objekt projektimi dhe realizimi i projektit urban dhe godinës së teatrit kombëtar, shpreh keqardhjen për reagimet e sipërfaqësuare emocionale dhe të pathelluara. Presidenti i Republikës i fton të gjithë të shqetësuarit për ndërtimin e një teatri të ri tek ndërim dhe të lexojnë me objektivitet dekretin, të gjithë arsyetimin, argumentet dhe konstatimet ligjore, të cilat bazohen vetëm në kushtetutën e Shqipërisë, komentat e marrëveshjeve ndërkombëtare ku vendiun PAL, detyrimet me qëllimin për tyre dhe licitacionin tonë në fuqi. Dekreti i Presidentit të Republikës i mbështet argumentet vetëm mbi dokumentacionin zyrtar bashkëqyrues të ardhur nga Kuvendi i Shqipërisë. Presidenti i Republikës është i bindur se nëse të gjithë do të udhëhiqen vetëm nga interesi kombëtar dhe publik, jo vetëm garantohet ruajtja e kompleksit teatror dhe restaurimi i tij si pjesë e trashëgimisë kombëtare, por dhe garantohet ndërtimi i teatrit të ri në mënyrën më transparente dhe më të përgjeshme, duke respektuar plotësisht legjislacionin aktual, si dhe duke shmangur çdo konflikt artificial. Në dekretin refuzues, presidenti argumenton se ligji për teatrin e ri nuk është në përputhje me parimet kushtetuese, aktet ndërkombëtare ku Republika e Shqipërisë aderon apo që ka ratifikuar dhe shkon në kundërshtim me sistemin gjyqësor aktual, me të cilin zhvillohet shoqëria shqiptare.